Ndër masat e dekretit të partë të miratur nga qeveria italiane është ndalimi një muaj për i deturimit të vaksinimit për mjekët dhe personelin shëndetsor. Për kërëministri Meloni, kushtet e ndryshuar e epidemiologike, lejon që ata që nuk kanë dashur të nështronë vaksinës të këthejnë në repartit spitalore. Regulatoria ka ngritur stuhi kritikash nga aleatet e qeverisë të Forca Italia. Zera kundushtie kanë në arruar dhe nga opozita e cila akuzohi ekzekutivin se ka marrë vendime që kënash minoritetin e zhurmshëm të Novax, muaj të fundit, protagonist protestave në rrugë.